Me pranga në duar dhe i shoqëruar nga punonjës policie, Freddy Bellero paraqit në gjykatën e fjerë për të kërkuar lirinë me kusht, por seanca ndaj tij u shtypur në 2 shtator, edhe pse drejtoria e bugjeve paraqiti raportin ndaj Freddy Bellerit. Vendimi u kundërshtua nga avokati mbrojtës, i cili ngritë pretendimet edhe një herë se klienti i tij po mbahet në burg nga kryeministri Edi Rama. Në gjyq Belleri nuk foli, ndërsa gjyqtari Alfred Konomi kërkoi edhe një raport vlerësimi nga shërbimi i provës. Kërkesa e Bellerit për lirinë me kusht vjen pas betimit të tij se ero deputet në Parlamentin Evropian. Belleri u dhëtoi drejt Athinës më pas drejt Strasburgut, pas lejes pezitore që mori nga drejtoria e përgjithshme e bugjeve, ku mori pjesë në punimet e Parlamentit Evropian. Ai ndodhi që për muajin maj të 2023-shit pas hekurave, dhe u dënua me 2 vite për korrupsion zgjedhor në zgjedhjet lokale të 14 majit.